Shikues të nderuar, mirë mbrëma, po fillojmë bashkë edicionin e lajmeve të orës 23 këtu në Televizionin Publik të Kosovës. Ambasadori amerikan Greg Dalloway gjatë ceremonisë së shënimit të 242 vjetorit të pavarësisë së SBA-s në Prishtinë se është viti që Kosova duhet të kalojë dallimet me Serbinë, derisa bëri me dije se duhet të arrihet marrëveshje përfundimtare. Ai dërgoi porosi për bashkim se përket dialogut dhe shtoi se Kosova ka problem madhor luftimin e korrupsionit, ndërsa presidenti Hashim Thaçi deklaroi se pengesat për Kosovën do të vazhdojnë nëse nuk arrihet marrëveshja me Serbinë. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj përmes një shkrimi në Facebook ka vlerësuar se SBA na qëndroi për krah në rrugtimin ton historik dhe mirënjohjen e përjetshme kemi shndruar në miqësi të përhershme. Për nder të 4 korrikut, ditës së shpalljes së pavarësisë së SBA-s, ambasadori amerikan në Kosovë, Greg Dalloway, ka organizuar pritje solemne për zyrtarët politik të vendit, ata të mediave dhe të shoqërisë civile. Në hapje në kësaj feste, Dalloway tha se sonte festojmë edhe 10 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, ku tha se qytetarët e saj duhet i tejkalojnë sfidat që i presin, dhe për këtë ai garantoi përkrahjen e plotë të SBA-s. Është traditë e madhe që ta festojmë për vjetorin e pavarësisë së SBA-s në Kosovë, por ky është viti që Kosova duhet i tejkalojë dallimet me Serbinë, arritja e dialogut është e vetmja rrugë e hapur e Kosovës. Të gjithë politikanët duhet të bashkohen për arritjen e marrëveshjes përfundimtare. Problem madhor i këtij vendi vazhdon të jetë luftimi i korrupsionit. Ju ende vuani nga mosnjohja e shtetit, pasojat vërejnë sidomos në aspektin ekonomik dhe në investime. Ju nuk do të mund të bashkoheni NATO ose BE pa normalizuar marrëdhëniet me Serbinë. Ndërsa presidenti Hashim Thaçi tha se për qytetarët e Kosovës, 4 korriku është datë e rëndësishme dhe nuk e ndajnë nga 18 shkurti. Ne jemi në rrugë të duhur për të arritur këtë qëllim. Sigurisht që thellimi i reformave në vendin tonë në fushën e sundimit të rendit dhe ligjit, ekonomisë, edukimit, shëndetësisë, do të lehtësoj rrugtimin tonë. Por pengesa kryesore në këtë rrugtim mbetet domosdoshmëria e arritjes së marrëveshjes përfundimtare finale për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë. Pikërisht, kjo domosdoshmëri e bën këtë dialog të pashmangshëm dhe vendimtar për të ardhmen tonë. Ndërkohë, kryeministri Ramush Haradinaj, në një postim të tij në Facebook, ka thënë se SBA na qëndroi për krah në rrugtimin ton historik dhe mirënjohjen e përjetshme e kemi shndruar në miqësi të përhershme. Ideali amerikan i lirisë na motivon që të gjejmë burimin e fuqisë në shpirtin kolektiv. Zoti e bekoft Amerikën dhe popullin e saj, ka shkruar Haradinaj. 4 korriku i këtij viti shënon 242 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga Britania e Madhe në vitin 1776, kur 13 kolonitë e asaj kohe shpallën pavarësinë dhe lirinë e tyre nga qeverisja britanike. Një delegacion i lartë i NATO-s ka sjellë sot mesazhe konkrete në Prishtinë. Pasi takuan krerët e shtetit tonë, zyrtarët e NATO-s bën të ditur se transformimi i FSK-s në ushtri të Kosovës mund të bëhet vetëm me ndryshime kushtetuese. Ata potencuan faktin se Evropa nuk është e kompletuar pa Ballkanin perëndimor si pjesë të saj. Transformimi i FSK-s në ushtri të Kosovës mund të bëhet vetëm me ndryshime kushtetuese. Kështu tha presidenti i Asamblesë Parlamentare të NATO-s Paulo Alli pas takimeve me krerët e shtetit kosovar, ku shtoi se prezenca e NATO-s në Kosovë kontribon në stabilitetin e rajonit. NATO konsideron se transformimi duhet të ndodhë në respektimin e kushtetueses dhe gjithashtu mendojmë se mënyra më e mirë është reforma kushtetuese. Është në dorën e qeverisë suaj që ta gjeni mënyrën e duhur drejt këtij hapi. Alli shtoi se Evropa nuk është e kompletuar pa Ballkanin perëndimor si pjesë të saj. E për ushtrinë folje edhe kryeministri Ramush Haradinaj. Sa i përket transformimit të FSK-s në ushtri, jemi duke bërë më të mirën t'u vërtetojmë aleatëve tanë, vendeve mike të Kosovës që do të gjejmë një zgjidhje të mirë dhe shumë të përgjegjshme. Paulo Alli u takua dhe me antarët e kryesisë së kuvendit, të cilëve u përkujtoi se luftimi i krimit dhe korrupsionit mbetet kriter shumë i rëndësishëm për antarësimin e Kosovës në BE dhe NATO. Normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë mbetet kushti më i rëndësishëm për këtë proces. Gjithashtu, edhe luftimi i krimit dhe i korrupsionit janë bazike në këtë rrugë. Luftimi i terrorizmit mbetet sfidë për të gjithë, prandaj edhe duhet punë për të bërë.
E nënkryetari i kuvendit Xhavit Haliti siguroi mësafirin se të gjitha partitë politike në Kosovë edhe qytetarët janë me orientim perëndimor. I pari asamblesë së NATO-s gjatë ditës u takua edhe me presidentin e vendit Hashim Thaqin. E dialogu me Serbinë mbetet në tavolinë. Ishte sot presidenti Thaçi i cili raportoi para kabinetit qeveritar për takimin e javës së kaluar me homologun serb Vučić. Ai premtoi transparencë dhe llogaridhënie për procesin e dialogut, derisa shprehu keqardhje për mungesën e një konsensusi nacional për këtë temë. Kreu i shtetit u bëri thirrje partive politike që të përfshihen në këtë proces, derisa pret që javën e ardhshme të formohet ekipi negociator i Kosovës, duke përfshirë pozitën dhe opozitën. Gati një javë pas takimit me homologën e tij serb Aleksandar Vučić në Bruksel, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi raportoi para kabinetit qeveritar për këtë takim dhe procesin e dialogut. Tha se raportimi para qeveritarëve është në kuadër të përkushtimit të tij për të qenë transparent për fazën e fundit të dialogut me Serbinë. Presidenti Thaçi tha se ky proces nuk është i lehtë dhe kërkoi konsensus nacional për bisedimet me Serbinë. E jani dhe behuni pjesë e delegacionit e Kosovës dhe jepni dijen dhe patriotizmin tuaj në trues të bisedime me argumentet dhe kundër argumentet. Gjithë shka tjetër, të gjitha kritikat e pa baza dhe të pa matura tregojnë vetëm shenja lodhje, mungese të përgjegjësisë dhe guximit. Kreu i shtetit tha se koha është duke ecur dhe se ky proces s'mund të ndalet për shumë arsye, ndërsa shprehu keqardhje që partitë politike ende nuk kanë arritur të hartojnë një platformë për dialogun. Thaçi tha se pret që gjatë javës së ardhshme, së bashku me përfaqësuesit politik, të themelojnë edhe ekipi negociator të Kosovës. Unë shpresoj dhe pres me padurim të shoh ndërtimin e një konsensusi sa më të gjerë politik dhe shoqëror për këtë fazë përfundimtare. Tha se në takimin e fundit në Bruksel, delegacioni i Kosovës e ka bërë të qartë se për një marrëveshje të tillë është e nevojshme edhe garanca ndërkombëtare. Ai tha po ashtu se hapësira e kompromiseve nga ana e Kosovës në procesin e dialogut është minimale. Ne kemi bërë të qartë se Kosova ka shterur kompromiset e veta të cilat janë të konkretizuara në planin gjithëpërfshirës të presidentit Ahtisari, respektivisht në kushtetutën dhe ligjet e Kosovës. I pari i vendit tha se takimi i fundit ka përfunduar pas një marrëveshje dhe se sipas tij është naive që të pritet të ketë marrëveshje të shpejtë, pasi që procesi është tepër i vështirë. Për nevojën e konsensusit në dialog foli edhe kryeministri Ramush Haradinaj, i cili tha se askush nuk e ka luksin e të qenit indiferent ndaj këtij procesi. Jam thellë i bindur që si Kosovë nuk e kemi luksin pra me u tregu indiferent ndaj këtij procesi. Në mbledhjen e sotme ku po raportonte presidenti Thaçi nuk ishin prezent të gjithë ministrat. Aty munguan antarët e kabinetit qeveritar nga nisma social-demokrate e udhëhequr nga Fatmir Limaj. Shefi i qeverisë Ramush Haradinaj për mungesën e varësve të tij nga nisma në takimin e sotëm kishte një shpjegim tjetër. Pashi mungun disa ministra, po ka raste që mungojnë, kështu nuk arrin është pak. Ju kanë thonë anë ditë që ata komunikojnë shumë mirë në vetë, rrin më shpesh se sa ndoshta me mua të gjithë. Ndryshe, nisma social-demokrate, pjesë e koalicionit qeverisës, edhe më herët ka deklaruar publikisht se nuk pajtohet që presidenti Hashim Thaçi ta udhëheqë dialogun me Serbinë. E ambasadori britanik Rory O'Connell nëpërmjet një postimi në Facebook ka mbështetur fazën e re të dialogut Kosovë-Serbi. Një herësh ai u ka bërë thirrje të gjithë aktorëve politik që të angazhohen seriozisht në normalizimin e raporteve ndërmjet të dy shteteve. Kosova duhet të krijojë struktura për të angazhuar në këtë proces në mënyrë që çdo rezultat të mund të zbatohet dhe të gëzojë besimin e qytetarëve. Ne u bëjmë thirrje të gjithë aktorëve politik të bëjnë atë që munden që Kosova të angazhohet seriozisht në fazën e re të dialogut, shkruan ambasadori, duke kujtuar se edhe pas gati 20 vjetësh të konfliktit mes Kosovës dhe Serbisë mungojnë raportet normale ndërmjet të dyja vendeve. E zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm Begjet Pacolli duke postuar lajmet e mediave serbe dhe mohimet e shteteve se kanë tërhequr njohjen e pavarësisë së Kosovës, ka shkruar se ky është udhërrëfyesi i politikbërjes së Ivica Dačićit dhe qeverisë së Serbisë. Ai ka shkruar në Facebook se kjo është doktrina që udhëheqin ata kundër Kosovës dhe lajmeve që i prodhojnë nëpër mediat që i kontrollojnë në Serbi. Alianca për Armërinë e Kosovës ka konstituar sot Këshillin e Ri Drejtues të dalur nga zgjedhjet e brendshme të partisë më 23 qershor.
Alianca është e gatshme për të arritur suksese të reja si subjekt politik. Jam i kënaqur me procesin zgjedhor brenda AAK-s, me garën e zhvilluar dhe zgjedhjen tuaj si antar të Këshillit Drejtues të Aleancës përmes garës dhe besimit të marrë me votë nga delegatët, ka thënë kryeministri njerësh kryetari i AAK-s Ramush Haradinaj para antarëve të Këshillit Drejtues të partisë së tij. Haradinaj ka ftuar organet e partisë që të punojnë e të angazhohen edhe më shumë që Aleanca të jetë partia e parë në Kosovë. Flasim tani për një temë tjetër. 4 persona janë arrestuar sot si të dyshuar për terrorizëm. Policia ka bërë të ditur se në bashkëpunim me Agjencinë Kosovare për Inteligjencë ka ndërmarrë një operacion policor në Prizren dhe Skënderaj. 3 të arrestuarit dyshohet se kanë kryer vepra penale kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Kosovës që ndërlidhen me terrorizëm. Gjatë operacionit janë konfiskuar edhe armë. Personi 4 është arrestuar në Gjermani. Sipas komunikatës së policisë, operacioni është zhvilluar në koordinim të ngushtë me autoritetet gjermane, të cilat njëkohësisht kanë zbatuar urdhër arrestin ndërkombëtar të lëshuar nga gjykata themelore në Prishtinë ndaj të dyshuarit me inicialet BB. 3 të dyshuarve për terrorizëm ju ka caktuar masa e paraburgimit prej 30 ditësh. Ambasada e Italisë në Prishtinë në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe UNDP-n kanë prezantuar sot doracak për mësimdhënës parandalimi i ekstremizmit të dhunshëm. Ky doracak ka për qëllim të ofrojë udhëzime për mësimdhënësit në Kosovë për trajtimin e sfidave konkrete të paraqitura nga ekstremizmi i dhunshëm në mjedisin shkollor. Ekstremizmi i dhunshëm përbën problem serioz për secilin vend dhe në Kosovë ky duhet të merret me seriozitet maksimal. Kështu thuhet në doracakun parandalimi i ekstremizmit të dhunshëm, doracak për mësimdhënës, të lancuar sot nga Ambasada e Italisë në Prishtinë në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, Shkencën dhe Teknologjinë, si dhe programin e Kombeve të Bashkuara për Zhvillim. Qëllimi i këtij doracaku është që të ofrojë udhëzime për mësimdhënësit në Kosovë për trajtimin e sfidave konkrete të paraqitura nga ekstremizmi i dhunshëm në mjediset shkollore. Piero Cristoforo Sardi, ambasador i Italisë në Kosovë, thotë se luftimi i ekstremizmit kërkon rëndësi të madhe dhe duhet trajtuar mirë për parandalimin të ekstremizmit të dhunshëm. Si qeveri italiane e kemi shumë të rëndësishme të mbështesim përpjekjet e Kosovës në luftimin e ekstremizmit të dhunshëm dhe një doracak i këtill është mjet shumë i rëndësishëm për shkak që reflekton përpjekjet e përbashkëta të UNDP-s, qeverisë sonë, por edhe ministrive të ndryshme. Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Shoqëri Bytyqe, tha se doracaku do të jetë hapi i parë drejt parandalimit të ekstremizmit radikal. Rëndësia e arsimit në fushën e parandalimit të ekstremizmit të dhunshëm nuk është e përcaktuar vetëm në strategjinë e qeverisë së Kosovës për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm në edukim, por është avancuar në praktikat më të mira të OKB-s dhe praktika tjera ndërkombëtare si thelbësore për ndërtimin e mbrojtjes së njësë ndaj ideologjive ekstremizmit të dhunshëm. Në të vërtet arsyeja sepse të rinjt i bashkohen dhe pse joshen nga këto ide dhe ideologji është nga se mendojnë që është një farë lloj mungese, një farë boshllëku i diskutimeve rreth këtyre temave. Në doracak thuhet se viteve të fundit vret një trend në rritje i rasteve të ekstremizmit të dhunshëm në mbar botën, raste këto të cilat janë të izoluara vetëm në një rajon apo në një vend, por janë prezent në për shumë vende. Për Kosovën rreziku nga ekstremizmi i dhunshëm nuk është vetëm global, por përbën edhe kërcënim lokal i cili duhet të merret parasysh shumë seriozisht. E sipas statistikave të policisë së Kosovës, gjithsej 360 kosovarë kanë udhëtuar në sëri prej të cilëve 255 ishin luftëtarë që u bashkuan me grupe të dhunshme ekstremiste si ISIS, prej tyre 48 ishin gra dhe 57 fëmijë. Gjithashtu sipas doracakut, rreth 36 fëmijë kanë lindur në zonat e konfliktit, që do të thotë se 93 fëmijë mbeten ende në zonat e konfliktit. Agjencia kundër korrupsionit tashmë ka listën prej 3600 zyrtarëve shtetëror të cilëve do t'u hetojë pasurinë. Përzgjedhja është bërë gjatë ditës së sotme, ndërsa përmes shortit janë përzgjedhur shumë prokurorë, gjyqtar, deputet e këshilltar komunal që do t'i nënshtrohen këtij procesi. Kryeprokurori Reshat Millaku së bashku me prokurorët Admir Shala e Ersan Çavolli, gjyqtarët Arben Mustafaj e Ganimete Puka, ambasadorja Vjosa Dobrona, zëvendës ministri Isni Kilaj, këshilltari Halil Matoshi, deputetet Sali Zyba, Ali Lajqi, Ilir Deda, Abdullahoti, Dritan Selmanaj, Fatmire Kolçaku,
Visar Ymeri, Slavko Simic, Zënun Pajaziti e Gjevahiri Izmaku janë përzgjedhur në shortin për kontroll të plot të pasurisë për si vjet nga Agjencia kundër korrupsionit. Lista prej 3.633 personave, zyrtar të lartë shtetëror, drejtor e këshilltar komunal e auditor të brendshëm do t'i nënshtrohen këtij procesi. Kjo tash fillon merr kontrolli që nga dita, sot është e premte, nga hona fillon në rastet tek zyrtarët fillon kontrolli i plot i pasurisë për ta zyrtar. Nëse ka gjetje gjatë trajtimit, atëherë komplet lënda bartet në departament hetimit për procedurë të mëteme. Havolli foli edhe për rastet të cilat i ka kontrolluar agjencia para një viti. Janë ushtruar dikon rreth më zgabosha 107 kallëzime penale dhe disa raste janë dërguar në prokurori në lidhje me kontrollin për vitin paraprak. Kështu që veç janë publike në raportin e agjencisë gjitha detajet sa i përket kontrollit të listës paraprake. Drejtori Shaip Havolli tha se gjatë këtij viti agjencia ka në shqyrtim 272 lëndë, 32 prej tyre në hetim, 35 lëndë tashmë janë ndërzuar në prokurori të vendit, ndërsa 72 prej tyre janë mbyllur. Ai tha se për konflikt interesi janë trajtuar 42 raste, ndërsa 77 të tjera kanë pasur të bëjnë me prokurimin publik, e që 95% e tyre pas trajtimit kanë anuluar procedurat të nderuese. E në mbledhjen e radhës së Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike u diskutua për kontrollin e brendshëm të financave publike, ku u dhanë rekomandimet dhe vërejtjet që komunat dhe institucionet e tjera të cilat po veprojnë pa njësi të auditimit të ndëshkohen dhe ta përmbushin obligimin ligjor. Në mbledhjen e Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjen e financave publike u diskutua për kontrollin e brendshëm të financave publike, ku u dhanë rekomandimet, vërejtjet dhe sugjerimet që komunat dhe institucionet e tjera, të cilat po veprojnë pa njësi të auditimit, të ndëshkohen dhe ta përmbushin obligimin ligjor. Ka organizata ende që nuk e kanë njësinë e auditimit brendshëm, disa për arsye politike, si që është të zonë Mitrovica e Veriut, Zubin Potoku, Zveçani, po disa tjera, si që është Mamusha, Hanje, Lezit, Klokoti, Parteshi. A ka në arsye specifike, keni bisedu me ato Kosuma, po si është, po i drejtojmë Kosumit dhe vendësmindit, se sa është i familiarizuar ndoshta me këto. Në veçantë te Ministria e Zhvillimit Ekonomik, po më duket është, që ka 22 milionë euro gjatë vitit 2017, s'ka pas fare plan vjetor të auditimit brendshëm, nuk ka prodhuar raport vjetor të punëve të kryera. Ne kemi alarmu, ju kemi tregu, e kemi bë kërkesë pse sqarime pse s'është dërgu plani i punës, do të thotë pjesë miratu pe i ministrit, s'është miratu pe i sekretarit, arsyet janë të ndryshme. Duhet me kriju mekanizmat denus apo atje me buxhet këtyne njësive bugjetore, këtyne ministrive që nuk dojnë mi apliku standardet e auditimit, me kriju mekanizme me të cilët në bugjet të jo kapitale, por shërbime dhe madhna mundën më zhvillut, duhet me gjetë një mekanizm dhe duhet gjendet një mekanizm ku formohen komiteti i auditimit i cili është i pavarur. Po ashtu me 6 vota pro, u aprovua raporti auditimit i kompanisë rajonale të Ujqës Drini i Bardh në Pej. Me qëras kryetari i Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike kërkoi që bordi i drejtorëve të kësaj kompanie rajonale se bashku me kryeshefin t'i ndërmarrin të gjitha veprimet të duhura për adresimin e të gjitha rekomandimeve, të raportojë çdo 3 muaj tek aksionarët dhe tek komisioni. E Ministria e Mjedisit Albina Rashita gjatë vizitës zyrtare në Da Nang të Vietnamit ka takuar homologun Tran Hong Ha, me të cilin ka diskutuar mundësitë dhe modalitetet e bashkëpunimit mes dy ministrive përkatëse në çështjet më të rëndësishme mjedisore. Në këtë takim, dy homologët biseduan rreth problemeve dhe sfidave globale, lokale, mjedisore dhe mundësitë e shkëmbimit të përvojave nga fusha e mjedisit. Dy ministrat u pajtuan për nënshkrimin e një marrëveshjeje bashkëpunimi si inicim fillestari mundësisë për njohjen e Republikës së Kosovës nga shteti i Vietnamit. Ministri Hong Ha zotua se do të përkra rrugën e Kosovës për qasjen e fondet e GEF-it, pasi sipas tij kështu bashkarisht mund të tejkalohen sfidat globale mjedisore.
Shkojmë për pak qaste në Tiranë, aty Asambleja Përgjithshme e Bashkimit të Transmetuesve Evropian ABU përfundoi punimet 3 ditore në Tiranë. Presidenti i ABU-s për mandatin e ardhshëm 2 vjeçar u zgjodh Tony Hall nga BBC, ndërsa Delphine Ernaut-Synsin nga Televisioni Publik Francez do të jetë zëvendës presidente. Radio Televizioni Kosovës pas nismës për ndryshimin e statutit pret që të përshpejtohen procedurat e antarësimit me të drejtat plota në ABU. Asambleja e Përgjithshme e Transmetuesve Publik Evropian do të drejtohet në 2 vitet e ardhshme nga Tony Hall nga BBC. Në një prononcim për Radio Televizionin e Kosovës, ai u shpreh se është informuar për përpjekjet e Radio Televizionit Kosovës për të bërë pjesë e familjes së madhe europiane të transmetuesve publik. Unë jam i njoftuar me çështjen e Radio Televizionit Kosovës. Tani, në funksionin e presidentit të EBU-s, i sapo zgjedhur, do ta kem parasysh këtë çështje. Gjatë punimeve të Asamblesë së EBU-s, drejtuesit e Radio Televizionit Publik të Kosovës kanë zhvilluar 10 takime në të cilat kanë paraqitur pretendimet për të antarësuar sa më parë me të drejtat e plota në EBU. Si RTK kemi bërë kërkesë tashmë që edhe RTK-ja të jetë antare me të drejtat plota e EBU-s, po për shkak të ndryshimeve statutore që do të ketë statuti e EBU-s, votimi i antarësimit të plot RTK-s në EBU do të bëhet në dhjetor sipas premtimeve që kemi marrë këto. Po ashtu ne shpresojmë, janë rritë shpresat që RTK të jetë edhe prezente edhe në Eurovisionin që do të mbahet në Izrael. Bashkimi i Transmetuesve Evropian EBU është aleancë drejtuese në shkallë botërore e shërbimit të medias publike. Janë 73 antarë në 56 vendet e Europës, ku Radio Televizioni Kosovës ka statusin e vëzhguesit, sa nga Azia, Afrika dhe Amerika janë të asociuar 33 antarë. Komisioni Parlamentar për Media në bashkëpunim me Institutin Demokratik të Kosovës dhe me përkrahjen e USAID-it ka prezantuar hulumtimin parlamentar për ligjin për mediat, me anën e të cilit ka ofruar një analizë për kornizën ligjore që rregullon çështjet e medias në Kosovë, si dhe praktikat e 6 vendeve të tjera të Evropës. Instituti Demokratik i Kosovës ka mbajtur një tryezë lidhur me kërkesën e Komisionit Parlamentar për Mediat, të cilët kanë kërkuar që Kosova të bëhet me ligj për medje. Nga hulumtimit e tij, Zikria Shabani ka thënë se Kosova ka ligj edhe për shpifje, edhe për të tjera, por që sipas tij problem mbetet zbatimi i tyre. Te rasti i Kosovës, pavarësisht kësaj kornize ligjore që ka dhe mbulon kogja fusha, zbatueshmëria e këtyre ligjeve mbetet për të dëshiruar. Muja Ferati nga Komisioni Pavarur i Medjeve ka thënë se ligjet aktuale janë të njëjta me Bashkimin Evropian, por nëse parashihet një ligj ku rregullon kushtet e punës së gazetarëve, KPM do ta mbështes. Diçka tjetër jo, ka thënë antari i KPM-s. Në rast se ky ligj për vështirësi për punën e gazetarëve aplikohen metoda kontrolluese apo cenzura në punën e medias, por nëse KPM është i papranueshëm në Legjislacioni aktual në Kosovë është i mjaftueshëm për të gjobitur ata të cilët bëjnë shkelje etike të gazetarisë, ka thënë Imer Mushkolaj nga Këshilli i Mediave të Shkruara të Kosovës. Të rrezikshme ka quajtur Mushkolaj idenë për disiplinë ndaj portaleve. Ideja që të hartohet një ligj për mediat që të disiplinojnë portalet është shumë e rrezikshme dhe tregon për mendësinë e njerëzve që kanë ndërmarrë iniciativa të tilla. Petrit Çollaku nga Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës ka thënë se iniciativa të tilla nga deputetët janë tendencë për të vënë në kontroll gazetarët. Ky komision sipas Çollakut nuk ka reaguar asnjëherë kur janë sulmuar gazetarët. Iniciativë të tillë e pashpjeguar dhe me qëllim duket se thjesht ka kontrollin e mediave. Kjo tryezë është organizuar pas kërkesave të Komisionit Parlamentar për krijimin e ligjit për media. Shikues të nderuar, ishte ky tërë materiali përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Duke ju falendruar për vëmendje, ju ftojmë që edhe më tutje të qëndroni me programet në vazhdim të Radio Televizionit të Kosovës. Natën e mirë.